Qendra Kulturore e Fëmijëve organizoi ceremoninë për ndarjen e çmimeve të dy aktiviteteve që janë zhvilluar gjatë javës. Konkursi i vizatimit nëntori historik dhe takimi i komplekseve artistike me këngë patriotike dhe partizane mes shkollave të Bashkisë Lushnjë. Çmimi Krijimtaria më e mirë i jepet nxënëses Ana Maria Dubare. Atëherë filloj me çmimin e tretë në konkursin Talenti i vogël në vizatim për shkollën 9-vjeçare. Alessandro Infami i jepet Alessandro Saraci dhe Hysén Xhek. I jepet Elda Murati Barbulli. I jepet Era Davidi, nxënëse shkollës Serako Simoni Gjermeni. Atëherë i jepet Ledion Rustemi, nxënësi i shkollës Rapi Mërtiri. Pavlina Myzeqari, nxënëse e shkollës Fiershegan, vendi i dytë. Në vendi i parë kam kënaqësinë t'ia jap Fiona Sakollari, nxënëse e shkollës Të pranishëm në këtë aktivitet ishin drejtoria e zyrës vendore të arsimit parauniversitar Lushnjë, Arta Dhamo, drejtor, mësues dhe nxënës të shkollave, prindër që me emocion dhe krenari ndoqën ndarjen e çmimeve. Drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve, Semir Bahja, foli për aktivitetet që u zhvilluan, çmimet dhe certifikatat që u ndan, por edhe për veprimtaritë e tjera që do organizohen nga Qendra Kulturore e Fëmijëve në kuadër të festave të nëntorit dhe të dhjetorit. Gjatë kësaj jave që kaloi, në Qendrën Kulturore të Fëmijëve u zhvilluan dy aktivitete. U zhvillua konkursi i vizatimit me temë nga festat e nëntorit dhe takimi i parë i komplekseve artistike me këngën partizane dhe patriotike. Pjesëmarrja e shkollave ishte goxha e kënaqshme. Sot u zhvilluar ceremonia e ndarjes së çmimeve sipas vlerësimeve që dha juria për vizatimin dhe certifikatat për vlerësimin që i dhanë shkollat takimit të parë për këngën partizane dhe patriotike. Na nderoi me pjesëmarrjen e saj drejtoresha e zyrës arsimore Lushnjë, na nderuan drejtor të shkollave të ndryshme, na nderuan fëmijët pjesëmarrës të këtij aktiviteti. Falenderoj të gjithë prindërit, të gjithë fëmijët, të gjithë shkollat, të cilët janë pjesë e aktiviteteve të Qendrës Kulturore të Fëmijëve. Ju falenderoj dhe juve si media që në çdo aktivitet keni qenë pranë nesh dhe të papërtueshëm si gjithmonë. Një falenderim i veçantë vjen për Bashkinë, e cila na mundëson dhuratat për këta fëmijë pjesëmarrës në këto aktivitete.